Që thamë Gjozi, pra ka, ka, e ka mbrapa, Partia Socialiste ka vënë mbrapa motorin, pra nuk e ka motorin para të makinës, por e ka vënë te rrotat mbrapa, i ka bërë të lëvizshme dy rrotat mbrapa. Informacionin më të fundit, Rama do të jetë i 8 vlor, Damian Qyknuri i 7, e njëta gjë ndodh me Tiranën, e njëta gjë ndodh me Durrësin, e njëta gjë ndodh me Elbasanin, Ilirbesha do të jetë i 4, pra nuk do të jetë në fund, por do të nuk është as i pari në listën e Shkodrës. Pse kjo lloj metode? Sigurisht kjo është për të mobilizuar të vetët, për të thënë, siç e tha pak minuta më parë zoti Rama, ne duam të ruajmë 74 mandatet. Por nga ana tjetër, si e shohun në distancë, është një, ai kërkon të japë një mesazh diferencë me kundërshtarin që ka përballë, që kandidon i pari. Dhe dyta, zoti Rama duket sikur i thot vetëve, nëse karroca bie, biem të gjithë bashkë. Nuk besoj, besoj që Zoti Rama është i sigur për objektivin e ti, por që ajo simbolik që ndronë edhe nga pikpamja taktike kërësisht, por besoj edhe nga mënyra se do i qasën në fushat, kësaj fushat e përfaqësuesit e lartë politik, le të themi. Pra duke që Rama ka zgjedhur këtë strategji që t'u japë më shumë përgjegjësi drejtuesve politik, të qarqeve, duke prekur vetë drejtuesit e qarqeve me dorë riskun e mos arritjes rezultatit, dhe mendoj që ka vepruar mirë, është bërë një provë, le të themi, në 2017, pra me Fierin dhe me Vlorën, ku rezultuan sukseshme të dyja, Fieri mori një mandat më shumë, pra po, më shumë se sa... Shkoj 10. Mendoj që është zgjedhje e mirë, sepse në fund ditës ata kanë përgjegjësitë më të mëdha politike dhe patjetër që duhet jeni një vend të cilët duhet shtyn më shumë, pra duhet shtyn personalisht më shumë dhe të angazhojnë më shumë njerëzit në qargun të cilën ata drejtojnë. Kështu që në këtë kuptim them që është strategjia duhur nga pikpamja taktike e ka zgjedhur Zoti Rama, por edhe për t'i angazhuar më shumë njerëzit që ai i ka dhënë përgjegjësi në drejtimin e qarqeve. Nga ana tjetër, unë do të them që edhe nga emrat që kanë deri tani kanë dalë publikisht, duket qartë një qasje që opozita vazhdon të mbajë atë pozicionin e lojtarit i cili luan mbrojtje, praktikisht për të rezultatin. Nuk kuptoj akoma se si ka mundësi që zoti Basha vazhdon të rrihet pengi disa emrave të që ai quhen aleat, por që faktikisht nuk sjellin asnjë risi në elektorat apo në vota konkret. Por as nga pikpamja politike apo pikpamja imazhit, por edhe asaj çfarë i kanë dhënë politikës, besoj janë emrat të konsumuar tashmë për të dhënë më shumë politik. Ndërkohë që pritet që zoti Basha të bënte një refreskim, sepse në fund ditës është opozita dhe pritshmëria më e lartë është tek opozita, refreskim në emra dhe në imazh dhe në edhe në qasje, në mënyrën se si do realizojë fushatën. Duket që zoti Basha rrotullohet rreth sa emra, rrotullohet rreth sa figurave që në fund ditës thjesht krijojnë idenë e truajturit pozicionit. Pra luan safe, thoni, nuk ka riskuar. Absolutisht jo, luan safe, edhe mënyrën se si e shqasur fushatës, edhe mënyrën se si e bën fushatë që vetëm merr me kundërshtarin, ndërkohë që nuk arrin të artikuloj politikisht lëvizje të forta, të cilat tregojnë që ai ka shpatullat për të mbajtur barrën e drejtimit të vendit dhe jo thjesht marrjes së pushtetit, se nuk qëllimi vetëm të marrë pushtet. Qëllimi kryesor është të krijojë idenë qytetarëve që ai është i zoti për të marrë fatet e vendit, për të luajtur përtej asaj që ka bërë zoti Rama. Këtë gjë nuk arrit në këtë vështrimin tim akoma ta krijoj dhe me emrat që sjell në lojë e zhbon akoma më shumë shpresën që do e realizoj. Pra, të sillesh rreth emrit të Nart Ndokës, shpëtimit Drizit, zotërisë Partisë Republikane, Fatmir Mediut, e tjerë, Vangjel Dulles, do të thotë që ti ke mbet peng i skaluarës. Pra, këta emra kanë rreth 15-20 vjetë që janë në politikë, mos më shumë. Edhe më shumë. Në njëri më shumë. Ndërkohë që... Zoti Shej, 30. Zoti Mediu, 25. Aq më keqë. Ndërkohë që e përsëris, pritshmëria është e kompozita për të rifreskuar radhën.
Okay. Ndërkohë që e bën pushteti. Pra Rama arrin tregoi që ka akoma aftësi për të rifreskuar ekipin edhe për të sjellë emra të ri. Ndërkohë që pushteti është më i vështirë për për nga natyra për të ndryshuar emrat dhe për të zhbër interesat, për të zhbër lidhjet e tjera. Ndërkohë që Zoti Rama sot vjen me emra 3 në Zoti Vasiari.